إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, jemi së bashku në këtë muaj të bekuar në njëjen e serialit Çka është Islami, ku me lejnë Allahut Azza wa Jall kemi hyrë në një hadith të madhë, në një hadith të rëndësishëm, në një hadith i cili përmban çështje të mëdhaja dhe të rëndësishme të fesë Allahut Azza wa Jall, në një hadith ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgjigjet Çka është Islami, në hadithin të cilin e nxjerr Imam Muslimi rahimahullah nga Omer bin Khattabi radiallahu anhu, i cili tha: ishim një dit me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe disa nga sahabet, duke qëndruar arriti një njeri i cili ishte i veshur me tesha të bardha, shumë të bardha, ishte me flok të zeza, shumë të zeza, nuk ishte nga banorët e Medinës, nuk ishte i vendit, nuk e njihnim atë. Mirë, po gjithashtu nuk kishte shenja udhtimi, nuk dukej që ka ardhë prej së largu, u habitëm me këtë njeri, nuk është i vendit e as nuk ka shenja që ka ardhë prej ndonjë vendit të largët. Kush është ky njeri? Arriti ky njeri dhe u ul pran pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i afroi gjujtë e tij pran gjunjve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i vendoi duart mbi gjujtë e tij e pastaj tha: ja Muhammed, akhbirni anil islam. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më njofto mua, më trego mua çka është Islami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj duke thënë: el islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kjo është çështja e parë, kjo është çështja kryesore, kjo është çështja thelbësore. Çka është Islami? Të dëshmosh në la ilaha illa Allah dhe të dëshmosh në Muhammedun rasulullah. Dhe ne kemi thënë disa fjalë shkurtimisht në lidhje me pjesën e parë të shahadetit, e cila është la ilaha illa Allah. Dhe pjesa e dytë e shahadetit, pa të cilën shahadeti nuk qëndron, Muhammedun rasulullah. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i Allahut. Këtë bindje, këtë besim të cilin duhet ta ketë çdo musliman. Dhe nuk vlen Islami dhe nuk vlen shahadeti nëse njeriu nuk beson se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i Allahut.
Çfar duhet besojmë ne si musliman ndaj kësaj pjese të dytë të shahadetit? Duhet të besojmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i zgjedhur nga Allahu azza wa jall. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i Allahut. Besojmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përcolli mesazhin e Allahut nga Allahu të ummeti i tij. Besojmë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i fundit, pas të cilit ma nuk ka pejgamber. Dhe këtu besimtari duhet të jetë i kujdesshëm, nga se kemi raste njerëz nga ignoranca, nga padia, nga mos interesimi, ka mundësi që të binë në gabime të ndryshme. Njerëz të cilët kanë ardhur pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë shpall veten pejgamber, ata janë pejgamber të rrenshëm. Njerëz gënjeshtar, mashtrues, shpifës, pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ma nuk ka pejgamber. Ajo është vula e gjithë pejgamberve. Tha Allahu azza wa jall në Kur'an: "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum." Nuk ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam baba i ndonjërit prej jush. Walakin Rasul Allah wa khatamun nabiyyin. Ka qenë pejgamberi Allahut dhe vula pejgamberve, khatamun nabiyyin, fundi, kapaku, vula pas të cilit ma nuk ka pejgamber tjetër. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i fundit. Para mendojini në këto ditë, në kohën e fundit, gjen njerëz bile në një prej rasteve dikush i cili më thot: kur të shkon njeriu në Qabe dhe kur të shkon në Medinë, atje është vari i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet t'u jap selam të tre pejgamberve. Para mendoje deri në këtë shkallë, ka njerëz të cilët i thon vetes musliman dhe ende nuk e di cili është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe cili nuk është pejgamberi Allahut. Jo të tre pejgamberve, se nuk ka aty tre pejgamber. Aty është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamber dhe Ebu Bekri dhe Omeri, të cilët janë shok, të cilët janë sahabe, nuk janë pejgamber. Pejgamberi i fundit është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili nuk e beson atë, nuk është musliman. Ai i cili e beson atë dhe beson që pas ti ka pejgamber, për sëri nuk është musliman. Pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pejgamber. Gjithashtu besojmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber për gjithë njerëzimin, dhe jo vetëm për në Mekke, apo vetëm për në Medinë, apo vetëm për tokat arabe. Është pejgamber për gjithë njerëzimin, për arabët, për turqit, për shqiptarët, për anglezët, për çdo popull në botë. Është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pejgamber. Tha Allahu azza wa jall: "Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira." Nuk të kemi dërguar ti për vetëse pejgamber për krejt njerëzimin. Pejgamberët maherët kanë qenë një pejgamber për popullin e ti, pejgamberi tjetër për popullin e ti. Pejgamberi joni fundit sallallahu alaihi wasallam nuk është vetëm për popullin e ti, është për mbar njerëzimin deri në kiamet. E pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, vulën e pejgamberve, besimtari duhet ta beson. Besimtari duhet ta don atë më shumë se çdo kanë tjetër. Ai i cili nuk e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk është musliman. Ai i cili e urren pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk është musliman. Ai i cili e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mirë po vetveten, apo familjen, apo fëmijët, i don pak ma shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai është musliman,
mirë po imani ti nuk është i plot deri në shkallën e cila kërkohet. Cila shkallë kërkohet? Kërkohet që besimtari ta do pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ma shumë se vetveten, ma shumë se familjen, ma shumë se fëmijët e tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, nuk ka besuar dikush prej jush deri kur hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, deri sa un të jem i dashur për te ma shumë se fëmijët e ti, ma shumë se prindët e ti, ma shumë se çdo kënd prej njerëzve mbi sipërfaqen e tokës. Ta duash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe ma shumë se vetveten. Derisa një ditë prej ditëve Omar bin Khattabi radiallahu anhu tha, ja Rasulallah, pasha Allah, ty dua ma shumë se gjdo kanë tjetër, ma shumë se familja, ma shumë se fëmijë, ma shumë se të gjithë, përveç vetvetes. Vetveten e dua pak ma shumë. Dhe kjo është ajo dashuria e natyrshme njerëzore. Vetveten e dua pak ma shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jo o Omer, hala, hala nuk ka arrit në atë shkallën e cila kërkohet, në imanin e plot, në imanin e lart, në imanin më të mirë. Ta duash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe më shumë se vetveten. Atëherë Omeri u ndal e pastaj tha, ja Rasulallah, pasha Allahun ty dua edhe më shumë se vetveten. Tha Ibn Hajeri, Omeri radiallahu anhu e dashti vetveten ma shumë nga jo dashuria e natyrshme. Gjdo njeri e don vetveten. Mirë po undale edhe e mendoj, kush është shkaku i udhëzimit tim? Kush më ka njoftuar për islamin? Më ka njoftuar për Allah? E kam besuar Allah? E kam besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? E kam besuar ahiretin? Mos më kishte ardh ky njoftim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky mësim nga pejgamberi Allahut, ku do të ishte fundi im? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bë shkak që ta shpëtoj vetveten time në dunja dhe në ahiret. Ky e meriton që ta dua edhe më shumë se vetveten. Tha pasha Allahun, ja Rasulallah, ty dua edhe ma shumë se vetë vetën. Dhe sahabet e kanë dasht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ma shumë se vetën e tyre, kanë qenë në gjendje të sakrifikojnë gjdo gjë për të mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe një gjë e tillë ka ndodhur në Bedër, dhe një gjë e tillë ka ndodhur në Uhud, dhe një gjë e tillë ka ndodhur në jetën e sahabeve, të cilët kanë sakrifikuar edhe me jetë, edhe me shpirt për ta mbrojtë atë. Derisa një ditë prej ditëve Zejdi radiallahu anhu dhe Hubejbi radiallahu anhu ranë robër në duart e idhujtarëve. I zunë robë, i morën në Mekke, e pastaj në Mekke janë të buar idhujtarët që ta qojnë në vend dënimin e tyre kundër shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E morën Zejdin radiallahu anhu që ta ngritin dhe ta vendojnë në litar. Ju drejtuan ati, o Zejd, a kishe dasht që ti të jesh në shtëpin tënde, në familjen tënde, me fëmijët e tu, e në vend tan të jetë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam? Subhanallah, tha Zejdi radiallahu anhu, pasha Allahun, nuk kisha dash që unë të jim në shtëpin time, me familjen time, me fëmijët e mi, e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam të hin qofte edhe një therë në kambën e ti. Subhanallah, kështu e kanë dashë sahabet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, deri sa një ditë prej ditëve jo sahabet, jo njerëzit, jo ata që kanë zemër, jo ata që kanë shpirt, një gjë e ngurtë, një gjë e cila nuk lëviz,
një gjë e cila nuk ecë në mesin e njerëzve, ishte ai trungu, ishte ai druri në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hypte mbi te dhe e mbante hutben. I than, ja Rasul Allah, ata regulem një mimber, ti regulem disa shkall, hyp mbi te edhe mbaje hutben, leja trungun mbi të cilin ngritesh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse dëshironi, bajeni atë. I aban hutben pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku do të ngritet dhe do ta mban fjalimin e ditës së xhuma. Në ditë xhumaje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit në hutbe në mimberin e ri që ja kishin rregulluar sahabët e dëgjuan një zë. Sikur në xhami është duke rënkuar dikush, është duke qajt prej mrenda dikush, lëshon një zë vaji dikush. Subhanallah. Ky vaj, ky rënkim, ishte i ati trungut, ishte i ati drurit, të cilin e la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe hypi mbi mimberin e tij. Subhanallah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arriti tek ai dhe e qetësoi atë derisa u ndal vaji edhe rënkimi i tij. Edhe druri u përmallua për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe trungu përmallua për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha Hasan Basriu, u përmallua edhe trungu, a nuk përmallohen zemrat tona për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? E dashtën sahabet, e dashtën besimtarët, e duan edhe sot muslimanët, mirë po. Mirë po edhe sot ka njerëz të cilët e duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një shkallë me të cilën i lavdroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej në atë kohë që në këtë ummet do të ketë njerëz të tillë. Çfarë njerëz? Dhe a thua vall ne jemi prej tyre. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e nxjerr Imam Muslimi, tha unë në ummetin tim, në ummetin tim do të ketë njerëz të cilët do të jenë në gjendje. A jemi ne në atë gjendje? Kjo është shkalla më e lartë e dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me fjalë është e lehtë. E dua atë më shumë se familjen, më shumë se fëmijët, më shumë se vetveten. Me gjuhë, ama zemra rreh ndryshe. Allahu i di zemrat tona, tha në ummetin tim do të ketë njerëz të cilët do të jenë në gjendje ta japin gjithë familjen dhe ta japin gjithë pasurinë vetëm të më shohin një herë. Subhanallah. Me dhon gjithë familjen dhe me dhon krejt pasurinë vetëm për ta pa njëherë fytyrën e ndritshme të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kush janë këta njerëz? A jemi ne prej tyre? Të mundsohet disa sekonda. A don ta shohësh? A don ta shohësh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Po vallahi. Po a ka musliman që nuk don me pa? Po s'pa ku në ndër me pas mundësi me pa. A don me pa direkt me pa të gjallë? Po. Mirë, po kjo paguhet. Si paguhet? Ti pas ati shikimi ma nuk ki asnjë antar të familjes dhe ma nuk ki asnjë lloj pasurie të dunjas. A je i gatshëm? Kjo shkallë e lartë e dashurisë së atyre të cilët e duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se çdo kanë tjetër. Njerëz të tillë ka në këtë ummet me garancë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po ne a e duam atë më shumë se vetveten, atë i cili na tregoi rrugën për në xhenetin e Allahut azza wa jall? Vula pejgamberve, besimtari duhet ta beson atë. Besimtari duhet ta don atë. Besimtari duhet t'i nështrohet ati. A e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Po. A e pason atë? Vallai jo. Çfarë dashurie është kjo?
Kjo është dashuri e rrenjshme. Nëse e don dikant dhe nuk e respekton, nëse e don dikant dhe nuk e nderon, nëse e don dikant dhe nuk i përgjigjesh, nëse e don dikant dhe nuk e takon, nëse e don dikant me fjalë dhe nuk e don me vepër, ai i cili e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mundohet që të ecë në hapat e ti, në rrugën e ti, i nështrohet ati, nga se kështu së pari, në urdhëroj Allahu Azza wa Jall, Allahu urdhëroj në Kur'an, dhe tha, ja ejuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, ati Allahe wa Rasule, nështrojuni Allahut dhe Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe tha në ajetin tjetër, kul ati'u Allaha wa ati'u Rasul, thuju atyre, nështrojuni Allahut dhe nështrojuni Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe tha në ajetin tjetër, wa in tuti'uhu tehtedu, nëse i nështroheni ati, do t'jeni të udhëzuar. Dhe tha në ajetin tjetër, men e ta ar rasule, fëkad e ta Allah, a i cili nështrohet pejgamberit të Allahut, i është nështruar Allahut Azza wa Jall. Dhe tha në ajetin tjetër, wa ma atakum ur rasulu, fëkhudhuh, wa ma nehakum anhu, fëntehu, atë që ju urdhron pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mereni. Atë që ju ndalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, largohuni prej saj. Dhe tha në ajetin tjetër, wa ma kana li mu'minin, wa la mu'minatin, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Nuk i takon as një muslimanit dhe as një muslimanes kur Allahu të cakton një gjë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të cakton një gjë, të mundohen të gjejnë ndonjë zgjidhje dhe ndonjë rrugë tjetër. Dhe tha Allahu Azza wa Jall, wa man yuti'i Allaha war rasula, ai i cili nështrohet Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, ai do të jetë me ata që Allahu ju dha shumë të mira, me kënd min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, ai do të jetë me pejgamberët, me siddiqët, me shahidat, me musliman të mirë. E ai i cili nuk i nështrohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha Allahu azza wa jall, wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Ai i cili e kundërshton Allahu dhe e kundërshton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kalon kufit e islamit, atë pret zjari i gjehennemit për gjithmon. Dhe tha Allahu Azza wa Jall, fel jahdheri lëdhine ju khalifune an emri, an të sibahum fitne, au ju sibahum adhabun elim, let ken kujdes ata të cilët e kundërshtojnë urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ata ka mundësi që ti godet një fitne, apo ti godet një dënim i dhemshëm. Pra besimtari obligohet në jetën e tij që t'i nështrohet fjalës së Allahut, që t'i nështrohet fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E sahabët, e shokët e tij ishin ata që na dhan modelin më të mirë se si duhet besimtari t'i nështrohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në çdo gjë që ai e tha, ata u nështruan. Në çdo gjë që ai urdhëroi, ata u pajtuan. Në çdo gjë që ai i urdhëroi sahabët, sahabët asnjëherë nuk polemizuan, derisa rastet janë të shumta, derisa në mesin e atyre edhe për gjëra më të vogla, edhe për gjëra më të thjeshta, edhe për gjëra që ndoshta kanë hapësirë të veprohen ndryshe, sahabët u nështruan në moment. Deri sa një ditë prej ditëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë në xhami, u drejtua nga sahabët dhe tha, o xhamat, o sahabët e mi, uluni.
Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu ishte duke hitë të dera. E dëgjoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, uluni. Abdullah ibn Mes'udi u ul në derë. Subhanallah, ka mundësi që të hinë mrenda edhe të ulet jo. A thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, uluni. Edhe atje në derë u ul me njëherë që mos dvonohet në nështrimin dhe fjales pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E mos flasim kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi në një ibadet apo i ndaloi nga një gabim. I ahjeki unazën e arit, njeriu ma atë unaz nuk e mori as njëherë. E urdhëroi njeriu që të hanë me dorën e djathtë, tha ma kur nuk kam ngran me dorën e majtë. E urdhëroi njeriu që mos ta godet me kamxhik robin e tij, tha kjo dorë kur ma nuk e ka godit ndonjë rob. Urdhëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët u nështruan. Deri sa një ditë prej ditëve dëgjoje këtë hadith të fundit të kësaj ligjerate dhe të bukur i cili të jep mësim deri në çfar shkalle kanë qenë ata njerëz, deri në çfar shkalle kanë qenë zemrat e tyre. Në një ditë prej ditëve një grua e cila ishte robresh dhe burri i saj i cili ishte rob. Kjo grua e cila quhet Berira dhe buri i saj i cili quhet Mughith. Mughithi edhe Berira, dy bashkëshort të martuar, të dy rob, rob të asaj kohë që janë paguar edhe janë shit, janë liruar. Një dit prej ditve Berira mori hapin që të mundohet të liron veten e saj, të paguan të zotriu i saj, deri sa të kalon edhe të bahet e lirë, nëse e paguan çmimin lirohet. Dhe ma nuk është robresh e dikujt prej njerëzve, kërkoj ndim nga Aisheja radiallahu anha. Dhe Aisheja i ndihmoj asaj deri sa u lirua. Nëse dy bashkëshort janë rob dhe njani prej tyre lirohet, po qofte dhe gruaja ka të drejt të zgjedh. A don të vazhdosh të jetosh me bashkëshortin tant, apo don të ndahesh? Berira u lirua. Tash Berira është e lirë, ndërsa Mughithi është rob. A don të vazhdosh jetën martesore, apo don të ndahesh? Tash Berira është në një shkallë më të lartë, tha jo, jo, une nuk dua ma të vazhdoj, une dua të filloj një jetë tjetër, nuk dua të vazhdoj jetën bashkëshortore me Mughithin. Une ma tash jam e lirë, ndërsa Mughithi është rob. Berira nuk e donte atë. Jetonin bashk si kur dy rob të martuar, pa asnjë lloj dashurie të saj ndaj ati. Mirë po Mughithi e donte shumë atë. Ishte në gjendje të flion çdo gjë për bashkëshorten e vet. E donte me zemër, e donte me shpirt, e luste atë. Berira, qëndro me mua, mos u ndaj, mos u largo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qëndruar me Abbasin radiallahu anhu. Ibn Abbas i tregon, thot e shohim në për rrugët e Medines. Berira ec para, Mughithi i shkon mbrapa, duke lut, duke qajt, lotët i rjedhin në mjekrën e ti. Subhanallah. Dashuri e madhe, mirë po dashuri e madhe nga njëra anë, dhe jo dashuri, munges e dashuris nga ana tjetër. Mughithi u mundua në çdo mënyrë që ta kthen Berirën, tjetojnë së bashku, mirë po ajo nuk e pranoj atë. E mendoj zgjidhjen e fundit, cila mund të jetë zgjidhja e fundit, tha do të shkoj te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do t'i tham ati, tha ja Rasulallah, a ka mundësi ti thuash Berirës që të kthehet edhe t'jetojmë bashk si bashkëshort, mos ndahet prej meje? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, do t'i tham asaj. E thiri atë, tha a ka mundësi që të kthehesh te Mughithi, të jetosh si bashkëshorte e ti, mos ndahesh, mos ndahesh prej Mughithit. Berira këtu e tha një fjalë
për të na dhënë mësim të gjithë neve. Tha e të emuruni ja Rasul Allah, kjo është ajo e cila kërkohet. Tha a më urdhëron ja Rasul Allah, a më urdhëron, a i mdon mua, une nuk e dua atë. Ama nëse ti më urdhëron, une jetoj gjithë jetën si bashkëshorte edhe ati të cilin nuk e dua. Nuk e dua. Ama nëse ti urdhëron, une nuk e baj asnjë fjalë. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha jo, jo nuk të urdhëroj. Unë vetëm të këshilloj si propozim, si ndërmjetësim ndërmjet juve. Nuk është urdhër. Se nuk të urdhëron Islami, nuk të urdhëron Islami të martohesh me dikant që nuk e don. Nuk e don, nuk ka martesë aty. Martesa e cila është në dashuri të një anshme, ajo martesë nuk qëndron. Ajo martesë është martesë zori. Ajo martesë nuk ka bereqet, nuk ka harmoni, nuk ka lumturi. Martesa është kur dashuria është nga të dy palët. Edhe djali e don vajzën, edhe vajza e don djalin. Djali e do, ama vajza jo. Çfarë martese mund bëhet në mesin e tyre? Gjysa e punës u kry. Gjysa e punës u kry, ama pa u kry. Edhe kjo gjysa tjetër, ajo gjysa e parë është zero. Ajo gjysa e parë nuk vlejnë. Ky e don, ama jo. Ajo nuk e don. Tha ja, Rasul Allah, ama urdhëron? Tha jo. Atëherë tha, une nuk mund të vazhdoj me te. E vazhdoj jetën e saj. Ishte prej sahabijeve, prej grave të daluara, prej muslimaneve të devotshme në mesin e gjithë sahabeve. Mirë, po nëse urdhron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një gjë, aty më nuk ka asnjë fjalë. Kështu kanë qenë sahabet, kështu kanë qenë besimtarët e mirë në çdo kohë, në çdo vend, duke qenë të nështruar ndë fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ai i cili thot wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, e ka këtë obligim, e ka këtë përgjegjësi ta beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ti nështrohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shpresë që një ditë të takohet me te në ditën e gjykimit, në haudin ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam do t'ju jap ujë besimtarëve të tij. Ne elusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej atyre që e besojmë Allahun, e besojmë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, e duam atë, i nështrohemi atij, ecim në rrugën e tij, e Allahu azza wa jall me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam në xhennetin e tij të na bashkon. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu në këtë muaj të bekuar ibadet tona të na i pranon, gjunahet tona të na i fal dhe të na i pastron. Lusim Allahun azza wa jall nga dënimi i tij të na shpëton, në xhennetul firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.